problema. Com escondes, com escondes. Top. Podes fora. Unit bar. Ah, bravo. Não vou vacilar. Yeah. Deixa eu para o Jinheiro. Ah, bravo. Depois vou para ti, não é para o nome. Já te foram os seus custos. Bravo, Jinheiro. Depois vou Jinheiro, não é? Super. É que o Jinheiro está nada. Graças a Deus. É que o Jinheiro está nada. Não se queria. E não me cima. Acho que não. Moçó. Moçó, se já fute um coque, tu sote. Fute bar de sa më shumë mësosh sot, aq më shumë ke nesër. Po së mësove, po së punoj si duhet kjo më rogla këtu. Mere se për ju po punojt, mere. Për ju ka la mëjtë punojnë, si më dhërën të punojnë. Ajde, gëzuar. Gëzuar. Shumë faleminderit.